Pyetja em tjetër është, e dina edhe që ke pas bashkëpunimin e fundit me motrat Koçi. Të zonja që jena, që jem në fakt, jem një koncert me to, dhe dhomen që kanë rezervu i ka veç dy shtrata. Tre veta e një. Po. Me kanë prej motrat kështë zgjedh me flejt. Po, edhe njëherë, veç me flejt. Kur gjë tjetër... Mos më quajsh. Tash ti e din a shohësh, a flen, a s'flen, po dy kreveta janë, tre persona janë. Po garant ma këshin lëqu mund një krevet, tjetëra kishë flejt e tjetëri. Jo, jo, se për... kishë atë opcion. Ja, ja. Po, opcioni është njoni duhet me konë, do më thonë, me dy veta. Po motrat bashkë nuk flejnë. Se fola me... Atë ka lu që flejnë bashkë. Po, jo, jo, ato nuk po flejnë bashkë. Urna? Tret bashkë po flejnë, a që me bu?